Në shtëpin ton, në shtëpinë tonë në vila 24, jam me herbalistin Irfan Gjeci. Kënaj si të jemi së bashku në shtëpije të flasim për uh, problem kaq madhor, si që është zemra. Sot do të flasim uh, veçanërisht për uh, problematikat që kryohen në këtë periut të vitit. Duke cikur ka një trend të rritjes e numrit të personave që preken nga shqetsimet të zemrës në muaj në djetor, muaj oh. njanar dhe shkurt. Qëfar ndodhë në këtë periut? Atëherë, thjesht ne duhet të kuptojmë, ndërprerja e aktivitetit fizik, ullja e temperaturave, janë ato kryesore që fillojnë pak ndikojnë në qarkullimin e gjakut. Dhe gjakut duke u bërë pak më i koncentruar, kuptohet dhe keqë u shyria e bërë ndër vite, mm. bënë atë që këto muaj janë muajt e zëmrës, ku rekomandohet lëvizje mbi 7.000 hapa në dit, që është 5-6 km në dit, kush shë bëndë më shumë është më mira koma, por rekomandohen edhe qajrat. Si pasoj e mos lëvizjes, mos bërës aktivitetit fizik, por një kohësisht dhe mos përdorimit mm -hmm. të qajrave për herë, atëhere filon edhe dështimi zëmrës dhe problemet me ente i gjakut, probleme me muret e zëmrës, fillojnë problemet me valvullat e të tjera. Ju përdorët termin dështim i zemrës. Po, thjeshtë zemra humbet disa nga fuksionet e veta për disa shkache. Disa nga shkachet janë me fjellë pjesa e muskulë, muskulaturës e zemrës, por një kosisht dhe pasa e kolesterolit në gjak, këto i apin ndryshime shumë të mblaja. Aktiviteti fizik i cili humbet dhe nuk kryhet më, temperaturat e ulta të cilat japin një mundësi njërzve të, të dështojnë pra në vitalitetin Aha. e tyre në punët e përdiqme, duke pasur parasysh se dhe në kohët e soqme, uh, gjithë shka është bërë, mund të themi, e modernizuar, gjithë shka është bërë komp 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 kompjuterike, mund të themi, sa që njërzit, lëvizit e tyre nuk i kanë më në këmë, por për i kanë e si me mjete për fatkeq, por edhe kërë i kemi mundësim por... që të ngjistim edhe... shkallët apo të bëjmë sak... një aktivitet të caktuar, dorët... ne evitojmë marrima shënsorin apo gjem një rrugë shum... të shkurëtër. Shumë e sakë, dhe e qëndrimi i shumë njështë dhe duke u kryua shumë punë të cilat janë ullur, kuptohet që dhe dështimet e zemrës ndodhin, duke qënë se aktiviteti fizik nuk eksiston, duke ditur se nuk bëhet një gjimjastike mëngjezit apo mm -hmm. një Pra të njëset me një lëvizje, pa, me një, një loj dinamike në... Kjo je shumë probleme. Pra, për këtë ne sot do të, të flasim për disa bim të cilët shmangin dështimin e zëmrës, për disa bim të tjera të cilën fytyrën blu e këthejnë të kuqe për kur dikush mund të pësoj një para infakt, infakt, ose një emor emoragjit cerebrale, dhe në këtë rast, ndima e parë që mund të jepet këtia janë me antë të tinkturave, Pra, në këtë rast... Për të thënë thjesht, qëfar janë tinkturat? Tinkturat janë disa bim të tretura, të koncentruara, ekstrakt, të ekstrakti, bimës, ekstrakti po? bimës, në alkohol, në raki mundet të jetë, mm -hmm. në... Pra të tretura në, në, në alkohol? Po, në vaj, apo mm -hmm. diku tjetër. Por, sot ne do të prezentojmë të parën, Cila është tinktura më e fuqishme uh, në këto raste? Tani janë, janë të pa fundet, por ne sot do të prezentojmë specin e kuj djekës. Speci kuj? Po, dhe këtu shumë njërës nuk e dinë, por ne gjithmonë kemi theksuar. Shikoni se qëfar ka pasur këtë trarët e gjyshërve të uaj në fshatë. Hmm. Ajo është baza i jetës. Keni par hudra, specin djekës, qepët, keni par rigon, qajrat të ndryshëm, aty, ato janë bazë. Pra, uh, duhet pra, të... Pra, aty ka qënë sekreti një sekreti. shëndetit mirë. Pra, për të pasur, për të shmangur një para infakt, infakt ose emoragjit cerebrale, së shpeti ne mundet të përdorim një qaj me spes të kujk diegës që e kemi aty. Po, në shohim. Por, një kohësisht, ne kemi përgatit o disa tinktura të cilat vendosen në në mm -hmm. një personi që i ka ndodhë diçka, dhe fityre ti blu, këthejt në të kuqes. Pra kjo është një ndihme parë që, par që japim një personi? Ndihme parë që japim kujdo me fjellë që... Ose ndoshta dhe vetës kërë shojmë që është, nuk jemi mirë. është shumë e vërtet. Pra, a ka efekte anësore në qofë se e përdorim? Po. Ka efekte anësore nëse jemi mirë dhe e marim? Po, po, ka. Kujdis të atë ere? Po, jeton gjatë nëse a, e përdorni. Kjo është efekte anësore. Mendova <laughs> se do të më tregonit një efekte anësore, pra hezitova. Po, ka dhe një efekt tjetër, që të gjitha që mundet të kenë hemorragji nga zona trash ose vaginale ose anale. Uh, ju them se përdorimi i specit të kujdjeks mm -hmm. në formë çaji e ndërpret hemorragjin. Ashtu. Po, është shumë e vërtetë kjo. Edhe është e provuar, saqë marinzat amerikanë e mbajnë specin e kujdjeks me vete. Në qoftë se plagosën, e vendosin ke plaga dhe kështu që Pra ne shojim po, spesin e kuq djegës të tharë. Ju po, atë e keni siel uh, në këtë po, trajt të ambalazhuar për të përgatitur po, për çaj kërësisht. Për qaj, për po normal mund jeti bluar që të ketë po, përftimin më të mirë, më të shpejt. Kjo është njëra anë. Pastaj, uh, duhet të theksoj që në një rast në Amerikë, një fmi plagoset me armë, mh, duke pasur prindrit uh, polica, këshu që një komëshi i tia që ishte, ishte një djalë që vazhdon të studimet për mjekësin bimore, ishte nëzën si doktor Kristoforit, vërapoj direkt dhe e dinde që prindet ishi në punë, në futë në shtëpi, dhe kështu që pa fmin e gjakosur, direkt vërapoj ke guzhina, gjeti specin e kujdjeks, ja vendosi ke plaga fmis dhe njoftoj direkt dim në shpejt. Ishte rrëth 20 minuta largë uh, spitali, pas i atje operacioni ishte i vështirë dhe zgjati mbi 3 orë operacionë dhe pas tre orësh Del doktorit dhe thot, i kujtë është këj fmi, jimi thot, më trego thot, me se e ushqen i fmin, thot, se është e pa mundur që një operacion tre orë dhe me plagën që ka të shpëton dhe pa e morajit, thot. Këti ka ndaluar e morajit, po qarë ushimi përdojnë, normali thot, atër e ndurhyri djali tjetër, dhe kush e solda, e unë, unë jam të nësi doktor Kristoforit, thot, mm -hmm. dhe normal që i kam për terapinë e Kristoforit që ishte në rastin konkret në rasin, speci i ku kuq i cili kishte ndikuar që të ndërpritej hemoragjia dhe shpëtoj po, jeta në rastin konkret. Atëre, këshu që mund të të përdoni keni një diqka të thjesht, mund të përdoni dy herë në ditë, dhe është një diqka normale. Këshu që ne nuk të rektojmë spes djekës, e keni kudo në markete. <laughs> o, e keni ke e keni kudo. Në shtëpi, po, në, në një vazo. Pra, shpëtimi është ke guzhina, ke i rafti erzave aty dhe i qajrave. Spesin e kush mund ta të kënë të gjithë, por pa. në qofë se referohemi një tjetër bime të fuqishme si që është lulja e murizit, a, atë Atere, duhet që të marrin dhe të kënë në shti. Shumë, shumë e sakë. Lul... Si ndikon të këtë problematikat e zemrës, si në ndikmonë në këtë periut të vitit periud, për të parandaluar problemet. Në këtë periut lullja e murizit dhe fruta e murizit është një mrekulli e vërtet. Ajo punon ke fuqizimi zemrës, mm -hmm ajo punon ke muret e zemrës, ke ente e gjakut, ke muskulatura e zemrës, por një kohësisht dhe normalizon punën e zemrës. Pra, ne mundet ta përdorim në formë tinkture ose në formë qaj. Mm -hmm. Dhe kjo shpëton jetët tuaja. Pra ndaj, Më duhet... Më specifikisht, për specif... qëfar ndihmon? Kjo ndihmon në pastrimin e enve të gjakut, pa? në fuqizimin e muskujve të zëmrës, dhe në rrasë se kur zëmra ka dështuar, që duhet pa tjetë të operohet dikush, atëhere kjo e rinormalizon. Për këtë kemi një rast, rasti i një djali Amerikan, që që Sërish nason me një historinë në Amerikë. Që ishte Shultz, sot është Aha. doktor Shultzaj, je? ta dini. Atëhere, shkon në spital dhe i thanë do operohet. Ishte mm -hmm. mbi 20% të dështimit të zëmrës dhe aji aty shikon dhe që të gjithë që operoheshin pjesa me ma dhe ndroshin jetë, sa që mbulon të kokon, disa herë deshen me marë me, me, me e qu në morgë, por i thot, jam gjallë që boni, thot. Një, në një biset dhe mjekve, thot, qëfar do bëjmë e këtë djali e ri? Thot, kësa i vdekur ka ardhë, po ikin ata me 20-30%, thot, jo kësa. Atëhere këj vendosi u aratis nga spitalin mm -hmm. në moshën 13 vjetë që ishte dhe shkoj ke gjushja në fshat. Dhe i thot, gjyshe, unë ka marrë të vdes këtu në fshat, thot, nuk dua atje, thot. Atje e një i të merë i vërtet, thot. Mm -hmm. I thot, mosë mërzit, pse? Po nga zëmra, i thot. Atëhere, thot, mosë mërzit, do të bëj unë, thot, di, një eliksir, thot, të në këture, që stërgjushja ime ja bënde gjyshes time kërë ishe eliksir nga zëmra, thot. Dhe ti do të shërosh. Edhe kështu veproj, filloj me lullet e murizit, me kokrat e murizit, ja bëndet shaj, ja bëndet tinktura, dhe kështu pas një viti, djali shkon në spital. Fet në spital. Dhe takon doktorin dhe i thot, doktor sije, je, a je mirë, mm -hmm. po... Unë thot jam nipi i dikujt, shuizoj emrin e dikujt, i këti personi që ju, ju kujdeset shumë, thot, por fatke i sis, nuk ja doli do, thot. Mm -hmm. Dhe kam shumë respekt prandaj, ndaj kalova këte janë. Më vonë, e pyët i thot, doktor, me qenë se jam, mund të bëj një kontrol të zemrës, po si jo, i thotë aji, edhe bëri kontrolin, i thot, ke zemrën e një djali, i thot, adolishen, thot, por sportist, i thot, falimderi shumë, doktor, thot. po një pyët e mund të bëj, po, këtu zura misi me një shulc, me një djali të voglë, gjdo dhime të, e, kur kam dhekur të tjerë, normal, da i do këtë dhekur, mm -hmm. thotë, e rdi shkardu, shumë vonë, thot, doktor, mund të bëj dhe një pyët tjetër, thotë, po, pse i vrisni njerëzit nuk i të regoni, se murrizi mund të ashpëtoj, se unë jam shulës, Sa interesante, pra, pra i shkoj për të bërë i kontrolni dhe u balafajqua me mjekun për ti të reguar se a kishtë dalë vetëm të më përmes bimës o bo, murizit, që gjyshe ati e kishtë përgatitur. Atëherek, duhet mos të shmangemi të raditës, radita është shumë e vjetër, ajo është bashkë me kohën, bota është mbi 50 milion vjetë, të gjitha na kanë ardhur, natyra punon për ne, atëherek le të kapim bim të natyrës, pra mërizi është një frut, është një lullë që mund të përdoret këdo, lullë mund edhe të kosumohet në salata, por Pra mund të përdorim të po, gjithë, jo vetëm ata personat të, persona të cilët kanë problematika Kushdo? Kushdo? Zemrë, të aktuara me zemrën, edhe të gjithë ne por... që e qëmë e vetën të shëndecëm në këtë kuptim, mund të përdorim qajnë e murizit, mund të përdorim uh, lullet e murizit po. në të përdit shmenton. Sho i ke kushtuar shumë rëndësi frutave të thata, veçanërisht arave dhe bajameve për shëndetin e mirë po. të zemrës. Po, po, por, para... Sa duhet të konsumojmë? Të kuptoj, për po, para se të dalim këtu, unë do të theksoj të gjithë ata që kanë mundësi një shishe e vogull me tinkturën e murizit, në qofë se do të ndijen kejtë, do të kenë një dhimje mm -hmm. zëmre, do të jenë me fjellë të dëshpëruar, mund të ta vendosin 2-3 pomba në në gjuhë, dhe do të shohin po, ndryshim të gjendje së tyre. Dhe si me magjip, në fraksion të 30 40 sekundave, do të ndijen shumë mirë, pra i përdorni <laughs> Atere, për këtë arse si jemi këtu për të treguar shore, efektin tak, dhe fuqin e tyre. Atëhere, ne nuk duhet të shmange mikur edhe nga frutat e thata. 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 Për shojme dhe kumbullën gjithashtu. Atëhere, kumbullat duhet të dim se është 20 her me fuqishme se sa boronica. Ashtu? Po, në qofë se do t'i këthejmë pak të kaluar para 30 e disa viteve, 32-33 viteve, po. në përspitale përdore komposto e kumbullës Shumë. Mjekët rekomandoshin të lutëm ti po merë antibiotik, por du të përdojsh dhe 2-3 litra komposto kundë mm. ose molle. Sot nuk e thot njëri këtë gjë. Pra, por betur kam betur një lojtra dite e përdorimit. Kam betur, por uh, shumë të vjetër kanë ndruar jetë e janë larguar. Shumë të tjerë i kanë zënë punët dhe normal që nuk kanë aqë ko të jenë amvisa të mira në shtëpit e tyre. Që ti përgatisin, përgatisin në vetë. Që ti përgatisin. Pra ndaj është uh, një punë shumë e madhe, juoja që jari këtheni përsëri, mundësinë njerëzve që ti tregoni traditën e vjetër që është baza e jetës në prodhimet e bimëve të egra, të cilët sot me fjal është për fat të mirë se shumë njerëz të ndryshëm fermer i kultivojnë këto disa i mbledhin në përfshatra, por duhet të theksojmë përsëri se molla e egër është shumë e mirë. Bajamet, mm -hmm. arrat janë të mrekullueshme, ato kanë një aftësi të punojnë ke ende gjaku të, të uaja. Pra ndaj, mos i ndani nga të rrëza juaj. Sa duen konsumuar në ditë? Uh, së pari, bajame mund të konsumohen të pak të në 7 bajame. Pra i konsumohen, por pa e të pruar. 7 bajame në më njësë të 7 në darkë, por këto ne mund të ti grimësojmë, të përdorim edhe me kosë ose me diçka tjetë mm -hmm. me lengje frutash, por një kosisht nuk të të harrojmë arratë arat janë shumë të mrekullueshme. Dhe në qoftë se ne do të mershim një sasi vaj ose një ushqim X tjetër, po, pa dashur të theksojmë fast food apo diku tjetër, ose një yndyrna trans që shiten në markete apo kudo. Pra, yndyrnat e pashëndetshme, ato që na dëmtojnë enët e gjakut. Që janë me presim të të, nxehtë mm -hmm. termik, mund të themi, dhe i kanë shkatruar vlerat. Po. Normal, atëherë, nëse do të marrim 100 gram vaj arre, 100 ml më falë, dhe do të marim 100 ml një x vaj tjetër, do të shofim se ky vaj që do të përdorim për një javë, do, do të jetim mrekullushëm, do të ndihemi ndryshe pas një jave, dhe në që do të përdorim një x vaj trans, do të ndihemi shumë të lodhur. Këtu është diferenca. Pra, organizmi e përthit shumë mirë, kjo pastron edhe ente gjakut punon, në tretjen e ndyrnave, regulon të rigliseridet e të tjera, por këtu nuk do të ndalemi. Kemi mollën e egrë, që është e pasur dhe me vitaminë së, kuptohet nuk duhet të pushoj në mëngjes ose në dark një filxani tjil, ose një godet tjil e bërë qaj. Por, për njerëzit të cilët mund të kenë shumë probleme, dhjetë se koha e tanishme është me një fluksë lëvizjesh dhe problemesh nga më të ndryshmet, nuk është e letë jeta për asë këndë, këshu që për ata që do tjenë të të rënditur, të dëshpëruar, mund të të përdorin borzilokun, është bima e majgjishme që punon dhe ke enët e gjakut shumë, por dhe ke ata personat të cilët janë pas një emoragjie cerebrale, ndimon në ri aftësimin. është Êshtë të mjaftuashme të konsumojnë borzilokun në recetat të ndryshme? Apo duhet të apime është... dhe si qaj? tani në këtë rast ne po flasim si çaj. Si çaj. Ndërsa sepse ka hyrë në përdorim të gjerë po, borziloku edhe në, në receta të ndryshme në Shqipëri. Të gjitha dhe të gjitha ata të cilët kanë njësi shërbimi mundet të ta përdorin edhe në gatimet e tyre. Ashtu të freskët do të jetë mm -hmm. një mrekulli e vërtet për sallata kudo. Pra sa më shumë, por do të theksojmë në diçka tjetër. Shërim pa vitaminën C nuk ka. Duhet të dhim, e theksoni vazhdimisht këtë në gjdo takim tonë. Se e theksoj? Dikmo në përthithjen e vlerave të të gjitha produkteve që atëherë, ju nga të që punojnë vitamin, për shëndezin tonë të mirë? Vitaminat së merë pjesë në gjdo loj procesi metabolik në organizëm. Dhe pa vitaminë së nuk ka shërim. Mundës ishtë të jetë në formë pluri e treqme në ujë dhe do tjetë diçka më e mirë, le të kthejtë si që ka bota përndimore që vitaminën mm -hmm. sa e përdorin të gjithë e marin dhe në përmarkete ku do dhe e përdorin me ujë. Pra, e kanë këthyrë në një stilje tese, por duhet të theksoj, me rastin e Covidit, shumë vende kanë filluar të detyrush me fmive në përshkolla vitaminën C. Duhet të theksoj se trupi njëriut nuk prodhon vitaminë C, ka një difekt genetik dhe normal që prandaj thuet mund të shumë shumëshin në dhis, hirën e dhis, djathin e dhis, mm -hmm. ta përdorë sepse dhia prodhon 7 deri në 10 gram vitamin C në 24 orë, organizmi saj. Nërsa ne nuk prodhojmë. Pra duhet të amarim së jashtë, në po, rrasin konkret, duhet të amarim në, në form, një trajtë të caktuar, po, që mund të jetë të plurur, ose në trajtën e lëngshme. Po, e theksoj duhet me ujtë të fëtotë, sepse me ujtë të grotë, ajo është dhe ne nuk përmarim mm -hmm. vlerat. Pra ndaj duhet të përdoret, sa më shumë, është dhe pastru se zorve, po është dhe një antioksidant, ndihmon dhe nga helmimet, Pra një pa. paket e kompletuar në nisim gjithmonë, të trajtojmë e të flasim për një problematik të caktuar, por do mos do, duke patur bimet e duke njohur fuqin e tyre, japim informacion edhe për problematikat të tjera. Të falenderoj shumë. Të falenderit juve që bëne emisione kaqë dashamirëse, kaqë publike dhe kaqë të mrekullushme, që i aferoni zhdo familje, zhdo anvisa, zhdo personi është e ka të pamundë për të dalë nga shtëpia, e meri informacionin, me, ju shkonit dhe përtoni. Shkoni me tekta për mes informacionit be. që i edhe falë profesionistëve edhe falë jush. Do të akojmë javën tjetër? Po, sërisht, ne, po, ne nuk... Uh, me një tjetër problematik për të trajtuar? Absolutisht, ne nuk do të... Nuk do të rrimë pa trajtuar të gjitha lojt e problemeve, që jemi një trup njërzor dhe bota që kur kemi lindur është kundra nesh, oksidimi vazhdo në gjdo fraksion sekonda, kemi nevoj të mbrohemi. Dhe informacioni është Top. fuqi. <laughs>